Ju duhet ta ndryshoni konceptin tuaj mendime që i keni përparat dhe si mund ta bëni këtë përmes përsëritjes së një ideje. Pikrisht këtu na hyn afirmimet. Unë do t'ju jap një afirmim që e përdori që shumë kohë dhe sot e jetoj. Atëherë, përsërite këtë afirmim çdo ditë 10 herë për 90 ditë dhe do e shofesh se çka do ndodhë. Unë jam kaq e lumtur dhe falënderuese që parat me vinë çdo ditë nga burime të ndryshme në mënyrë të vazhdueshme. Thuaje atëherë 10 herë në ditë për 90 ditë dhe do manifestosh mrekullinë jetën tënde. Unë sot e jetoj këtë afirmim. Ju përqafoj, ju dua shumë, komentoni me një zemër nëse ju kam ndihmu dhe shpërndani këtë video me miqtë tuaj.